Sa i përket kushteve në qendrën e studentëve, siç e dini edhe ju, gjithë opsionet që janë kanë qenë për karantina, e vetmja ka qenë qendra e studentëve që ka mund të rregullohet në mënyrën se si është përplotësuar kushtet minimale për karantinimin e gjithë bashkëdhetarëve që vinë këtu. A janë kushtet më ideale? Nuk janë. Sot kemi marrë në disa ankesa dhe më njerë kemi vepruar dhe sot zavendës ministrin Izet Sadiku është caktuar që të menaxhoj komplet qendrën e studentëve dhe besoj se me menaxhimin e doktor Izetit tani e tutje edhe këto kushte edhe do të përmisohen, po edhe qytetarët që do të jenë brenda do të kenë edhe ku t'i adresojnë në mënyrën që ne të reagojmë sa më shpejt.